Ky emision mundësohet nga Podravka. Mirëmbrëma gjithë të shikues, ka do që jeni në Kosovë, e ashtë a Kosove, edhe nëse keni pas javë të lotshme, është momenti me u relaksu për 50 minuta me pasion e profesion mundësuar nga Podravka. Kemi sonte një super recetë, kur gjo nuk është receta, që ka i kemi mysafirët të cilët do t'i asistojnë kandidatët. Ma se e pash flanzën kuadrë, flanzë si t'kemi. Kuadra me dalë pi kuadrit. Jo mitë si me gjuzonë. Ka qenë java? Java ka qenë e mirë. Me obligimet, përditshme, punë, shtëpi, punë të shtëpis, fmit, po mirë ka qenë. Ka ki fshinë ma shumë këtë java? Ke i banesën. Keni kënduar? Po, kemi kënduar. Na vetëm këndojmë, tjetër sa nësë përbojmë. Jo, këtë javë këmbo dhe disa punë tjera në shpe. Si për shambu? Punë shpicë, shtu... Ka pak edhe neki, a e kuros nekja, a e lomë banjo nekja. Jo. Dhe neki. Po tash, keni nisi me mësume dhe me përgatit mu, që ka nisë të lëshë. Pas ke përgatit u shumë shpe? Po, kadar kom nisë. Kom nisë, po afronë anë kuzhinë. Kom pëlqenë. Kom nisë mi përzi durët. Kështu që ju keni dhoni kontribut të jashtë zakonshëm. Kom pëlqenë shumë, sa si a mund të këtë mirë, ma një minderit. Asë të këmë po. Unë kam shtu të më kanë që rrume, duha. Qëfar dashni e, qëfar dashni. Të marrë verin e parë badiovat. Asë anë disponim është sa të ingji. A ke këndu gjatë javës dikona jo? Pa një spu. Cëllën ko? Krejt. Krejt që po mojë. Okej. A për shëtë shqipusita, sot të të kënaqin e të halo pa fillu emisionin, a fillu me u kënaq. Ju përshëndet krejtve ka dhe që përna listin këto momente, përqeni faqën tonë në Facebook, Instagram, Pasion e Profesion. Keni ndoshta ndonjë dëshirë, ju ka marrë mali me pa ndonjë personaj që e doni shumë edhe po ju munga në ekran, në shkruani do të tentojmë të asilim atë këtu. Thash më ira, do të kemi një recetë, gjitha recetat në Pasion e Profesion janë të për të mira, të shishme, gjera që i hajmë, dhe bile ka njëherë, i kemi ato recita që i hajmë edhe dyere njavë, apo i pregatisim më shpesh gjatë muajet. Sonde kemi një recit, a pëlqenë orizit gjithve, kom dëgju ka edhe njerëzve që nuk e hanë orizin, por sonde do të kemi oriz në formë më të langshme, risotton. Shumë lokale në Prishtinë servojnë risotton, por shumë rral dinë me aqëllu që shbot për një me risottoja. Por, mysafirët, si e pregadisin risotto në shpe, a do t'i kemi profesionista, a do t'a kemi atë risotton që e pregadit edhe Gjulio, tasha e kemi në kuatër Gjulion. Gjulio, risottoja originale është e langshme? Po, normalisht është krem, 70% e kokrës e orizit është imbuluar nga salca ose nga kremi, nuk është e zirë shumë, është pak al dente, është mal dente, mirë po, Gjulio. Duhet me bo dalimin, do më thënë nga risotto nga pilafi. Pilafi, ashtë, Gjulio. Duhet të bëjmë atë dalim. Deshta me i thonë, Gjulio, sot kime pasë mundësi me provu recetën e risotës që ishe përgatisim ne në Kosovë, kokër-kokër. Kokër-kokër. Kimu knaqë, kokëra-kokëra. Ninga një mjongër. Dhe shikus, është momente, thash më herët. Qfarë musafira kemi sot, keni me u knaqë. Bile, i thash ne kitë. Në Viber, kërë u shkru më thashtë, veç edhe defi po nga më nga nësonte. Po eftoj personajën e parë, para se të apët dera, është një person shumë pozitiv. Nuk po din me e shkel, adin, moshën që e ka, edhe që shdu këtë ajo, i shkel edhe 20 vjeqaret. E zbulova, është femër, është gjini femërore, këndën, pregadit u shqem shumë, është shumë pozitive, është shumë aktive në rjetët sociale, po pres me u hapë kjo dirë këtu, dhe ta kemi Makadali Kadar! Tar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 
Au, doçk. Po na shumë shikueset. Hajde këto ma ka dal, ka dal, hajde. Ma ka dal, ka dal, o ti shpite jem, e pak ma ka dal, zemra po më dhem. Ma ka shpejt, ka shpejt, sa du të gëtu. Me gjithë po pras ma shku qatë i me gëtu. Po, bile, bile, në epizodën e galume me Engjën, Apo, ma ka shpejt, ka shpejt! Bravo, komplimente dhe Engje. Sa e mirë në kuzhinë, shikuj si të përnashojnë, se kështu mu duk bukur, din mu duk gjithë. Po, po gja e mirë jam në kuzhinë, sidomos me receta sa i përket lojeve të ndryshme të mishrave dhe krejt këtyre tjerave përveç brumit. Në karantin, po mduket, ja ku më ardorën edhe brumit, nuk muj me thonë, nuk muj me thonë që nuk jam e zonja edhe me brom, po nuk është që e bëj shumë shpesh. Po rizotën, si që ki punë me rizotën? Rizotën, ka një filozofia jo? E ka një farë loj filozofie, po do të bëjmë me shohim aty, ma ndej është specialisti aji që e vlerësën. A kime fitu sonë të ja? Besojmë që po, ma si po të flanëza, po unë ma shumë jo marë mu knaqë me të kalëzu drejten. Suksese. Falim diri shumë. Falim diri. Falim diri. Në si është e garantuar, po fitorja të shohim. Matë mirë gjithë po fillo. Dhe shikues, tani është momenti me eftu misafirin e dytë. Musafirin e dytë e kam kolegë, është moderator më i vjetër se unë, moderator që ju e pëlqeni shumë edhe knaqeni me ta, moderator i cili përqen energji pozitive edhe e doni shumë. Kështë që po pres të hapët kjo derë, e kemi Labin, të ashtë përdi, anë ka bu kafe Labin sonë të. Mirrama. A më lëvë? Labin, mirrama, mirë se në jetë. A kalëm Covid-i, mujë mu kafe. Po, hajde, po, harova në me. Bile, bile, i kisha mbi 80 antitrupa. Që që po du me shfrydzu në emision, ku shkoa nevoj? Për gjak. Jo me gatshme, shkrumi, i kam edhe jam opozitiv. Qërë është opozitiv? Opozitiv. Kështë që unë jam përfundim të antitrupave që dhëtë me pas kujdes që edhe masken kërë këmarë edhe me veti, që dhëtë me pas kujdes. Se më brëllin me shumë për majnë më brëllin, hajtë regama që to. Që nga shqiptarëta e ki po ku qkojmë edhe në restoran me shkuj, shtim pjatë, atë pak edhe qesim bryllat, lape, mësë për lafim të këtohet. Lapë që shpo kalion? A, mishë. E ke ndru terminin e emisionit, jo mësu krejt qytetartë e Kosovës, e ashtë aki diaspora me uknash djelen pijame, me pikafën me ty, vendose dorjen mramje. Në fakt, unë jo me fatë që ku janë, që ku është miria, për shambull që ka qenë prej filimit, ndështë taj edhe të topës edhe të karierës, njej që shkanë qenë shyreti e shumë shumë emra të asaj kohë, e falë shikuesve, unë ata më rritën 18 vjetë me një kafe me Labin gjatë ditës, edhe ekipa edhe na kur të arritim një thmi që si cili, e sidomos miria që e ka platorin, kur i ka botë 18 vjetë njejtë, dhe më thonë, Engjit ja ka jep lirin shyreti, kur i ka botë 18 vjetë e ka liru, e ka pavarësu, edhe del natën, bënë që ka dush, jetë është, mu shikuesve dhe më thonë më rritën, edhe më sjellën dhe më thonë që me bënë ndryshimin mbas 18 vjetë. Ta shkur kryt emisioni sonte, drejt, Piti e këtu drejt në emisionat, ja. Në emision të Labi. Sa i mirë në kuzhinë? Ndëgjom, unë kom qenë... Sa i mirë është në kuzhinë? Po, hajde. A mu imi të abu një pytja? A më lejohet mu me shkumini mu na imit për shambull në atë zonën andej se këtu është rëzikë shumë është Labi. E po një gjyna. Sko lidhja, sko lidhja, ka më zëjtë që sko lidhja. Po, edhe vitin ti mojë. A gatun, Lab, a gatun. Për me gatu, kom dit me gatu shumë mirë. Po, shëqyr prej zote që kom fillu me haru se tash grujat e shpija edhe normal që gatun ma mirë. Po, shëqyr prej zote që me një kinë që ja ka njës këj me mësu me gatu, tash edhe une moj mindimu. Apo, këpëtati, se kom haru, po, jo, nuk e haroj, gatime jo është tradit. është, kom qenë, e kene shiu, e ka shiu kohë më parë kërë kom qenë në emision, edhe është një mjeshtri edhe kjo. A ki përgatit rizotë në erë, po më interesant? Kom përgatit rizotë, po ju rizotë ndështë ta që kena me përgatit sot, kryesisht dhe me zonë, unë jam rizotë pull edhe spinaqë. A kime fitu sonë ta jo? Pullë s'ka se vegetarione e kemi. Po, vegetarione, qërën, dhe gjemë. E buni pak ma ere, dhe i sa kesh për mbropa, e buni një video selfie në kia që e poston, e di që e kam, ndoshta edhe shikuisit ju e kam e po, edhe tha, po fitojmë. Tha, shimë me Kaltrina Selimin gjithmonë, falni, unë gjithmonë fitoj, aty fjallë nuk ka. Ja, me rëndësi është, me rëndësi o me post një specialitet mirë, mi ufru knatësi edhe mi ufru këto ditë fështira që i kemi në Kosovën, është ma te për që poritet nu,
numri, mi ofru pozitivitet, jo COVID pozitiv, po pozitivitet shikuesve, që ajo është në bëgjitha rëndësia, po shëqyr për zotit se sonte s'ki me folë sen. I qiru janë njerës që kena me folë matë shumë të botë, vëndoket. A ki me fitu sonte? Me fitu? Na gjithë mund të me armeri, me rëndësi pjesë marë. Okej, suksese. Dhe shikues, mysafiri fundit, a ti them që shi janë vitorë? Po i them që shi janë vitorë. Kom qenë e vogël, kom qenë fmi, e kom pa në ekran, tepër. E ka pas, e ka u theq një spektakl, një show, një emision. Vazhdojnë sot e ka edhe emisionin e vetë. Dhe është shumë i gjallë. Është një cimiria. Po du me eftu personin i cili kur e lëshëshën televizore, dhe ke telebingo! Po e presim këtu në studio, let në hapët dera, dhe ja vrat, telebingo! Përzëni topat! Qështë po përshëndetim ja, qështu... E kena kryu Covidin! A kena kryu Covidin, e po mirë shumë. E të sim tutje, ja ku jemi këtu në pasion dhe profesion, të gjithë së bashku të ndëruar, e të ndëruar a thot kështu, e? Po. E po, bukur shumë. Qenë ka shumë pastër shumë bukur, me qëfar po i thithë një plurat? Këtu i thithë një plurat me thithëse, me qëfar i thithë gruja ju? Gruja ime, pret me i thithë une. Mirë brama. A zë? Që ka thanë? Thash gruja ime pret me i thithë unë e pluhurat me thithë se elektrike. Po, shumë mirë ka ato. Dore zemër, duar të rëkitje. Bile para 2 ditë. Bile para 2 ditë dhe më ka thanë që ko gjamoti se ke rukë fshisen. Dhe kjo bukur. Si të kemi. Mirë, falim diri. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Na ke ndiru. O, i lutëm shumë, deri është i juni pikës pari, që naftoni si mysafir, është i të gjithve, e bukura është që këtu bohën gjërat bukura, njerëzit përfitojnë, kanë nga ata që zdinë me i botë dy vebile, apo pëtën, e mësojnë diqka pri këtu, pëtën, fillim ishtë duke infektu e dikana, duke helmu dikana, po, kalohet faza tjera dhe, pastaj, ja dalim. Cilë është receta ushqimit që ke pregadit në arenjet? Receta ushqimit që kom pregadit në arenjet është... Venti ganë. Apë, super. Në herë me i përzi me speca që shë kemi zakonisht. Ma i varë këtë në herë. Qa hongre do vohë me speca. Edhe kom bujt me i doktu, vetë vetën, specat vetën. Naim, pa bashku, qa që kom... Naim, unë dhe ti ko kem shumë njajtë. Absolutisht. Unë me su gjuk e kom përzime, në vend specave. Po, edhe su gjuk. Naim, a i gati me përgadit sot byrjan modern. Rizoto, së shtë se li? Rizozoto. Rizozoto. Tha, është ka urbë që kjo rizoto? Rizoto, tha, o rizë merë, mu suha. A të pëlqen? Po, absolutisht. Mu më pëlqen gjitha ushqimet. Nuk kam qenë i farë narelije që është përdur asë një herë. Kom pasë qëndrim jo të mirë ndaj ushqimit. Shpesherë kom thonë bile pse njeri ju se ka mundësin vesh një herë një aftë me hongër e mos me hupë kuhë me ushqimet se më marë me këto gjëra tjera. Do më thonë, kërë kom pasë fjallën e përmenet e lebingon që është me shpërndash përblime dhe bashin do shpërblime dhe ke njoni ti je një fritez të ofru si me midhon 5 hektar tokë më rëbuqa. A, sa njëra. E kom një pytja. Ku i ki uniformën, edhe kjo arën kravatësën, diçka... Ka mendu që duhet me ku ndërshta njëria, ti e më ujë. Se di, se di. Pik kërisht, lab, absolutisht, ju kërkoj falje, jam njësë, me thonë bashkësi në parlament. Ta ka hekuros. Në parlament. Në formere. Jo, NGP, majet lutëm edhe pak. Jo, ta desh. Ju kërkoj falje që po filloj mu gjvesh. A, vë, vë. Mu i vesh diçka me jo tanë me plëcu na ime në qëre. Vesh të dine që vesh që nuk flenë me kravatë. Kështu që musu që ditni, ka orë njërin emision me kravatë me kartë. Jo, be ka i herë thuj edhe flenë me kravatë. Jo, ka i herë po. Anë me majtë kështu për sigurit e fytin. A ki mu desh, halo, a, qikas? Ja, ju lutëm.
Ju lutem për sot të jemi ma korrekt, ma s'preshni më tutje. Okej. Bile po veshim diçka. Hajde. Edhe bashkë me Engji. Unë të jam shumë. Hajde. Na që punim edhe ti vetë, mikrofoni që ka për. Po në kravatën bashkë për mikrofon e lash, mire ki. Unë po vishë ta që e mikrofoni pak ma nalë. O, la, a shetë që... Televizion, të lutëm. Masa ndihaj teknikë dhe të marrë deri këtë. Po, mire ki. Po, deformim profesional, po e bukura, unë ku do që shkoj, vetë insistoj me vu mikrofonin që ta shpejtojmë. E, unë sot jam shumë i lumëtur që të kjam me... Engjën në një ekip. Ryshona që e përmanë e telebindë, bënë përra që ta jam e parë televizivë o kënë të agjën. A jem 6 vjetë kërë i komë. Wow, përë me? Sot djena bashkë. A ki kënduate? Po. A, sa bukër. Ana po? Jo, u konë... A kërë i kënë një kangë për fëmi? Jo, u konë në pëtëpëri e kangëve hitë asaj kohë. Në kënë kangë për fëmi. Cile, hajde kënoje. Cile u konë simpatia. Hajde. Deri në flokë mbulloja të ope. Ka imi tu e Dona Laloshe, ka qenë në epizodën e ratë. Arsë më të me kire Dona në epizodën e ratë. Suksese! E po, i duhet të rëkasim suksese, për që si ka vazhdu në vazhdimësi. E është tregimi që ta dëgjojnë të gjithë që duhet të kenë suksese, që duhet me njësë prej vëzhlije, se më dërtohet më mirë në... Suksese, sonte! Suksese! E shikues, koha për risoton, por fillimisht që shëndon edhe tradita, është koha Milo Durt, me i tërë mirë, edhe me shku pas tajte ekstra fruti, me u furnizu kandidatët me mysafirët, me pëmët dhe perimet më të fresta në vendin tonë, pas tajte tek ETC-ja, tek dyqani ku s'keni nevoja, a ki po hinë në një dyqan, shkon, aty e merë krypën, taj tjetëri shkon e merë vajnë, gjithë mungën, në ETC i gjeni gjithë. Shtëpia ime, dhëmë për gëzime, ti nuk je, vendi o gjakot, dere e konakot, jo nuk je. Kjo ke për Gjulian. Jeta ime. Kusht niset me bose vëda në moshën e pleqëris? Kusht niset me bose vëda në moshën e pleqëris? Oh, mjera te që e rëndmendja i kujton vitet e rinis. Oh, mjera te që e rëndmendja i kujton vitët e rinis. Aha! E kje, që a shkon... Plaka me hajtë. Po shkon që kjo kongë, se fakt edhe qepa, syt me ljata. Syt me ljata. Edhe t'u plaka. Engje, këtë gjukë këngën, o vjeni letër nga Kosova, o vjeni letër nga Kosova, hajde djalo se t'harova, o hajde djalo se t'harova. Valla ka i prej nga rotë, qëtë e po. Veç për zotin dëgjoj, Engji. Kjo fjalla harova, qaj djallë që t'njes ka me t'harru kur.
Po ti edhe po punojsh e mirë, edhe po përgatitesh e mirë, po të lumshin durt. E tash a ti bëjmë pak lajka Julius me jaknuni këngë që unë kam shumë për çef. Hajde. Lotët më rjedhin, nuk po qaj, sot po buzë qesh, Shqipëria e lirë një qinë vjetë. Bravo. Qërë që kjo kongë, ko ka bashkë me qipë, qëre? A me qajtë, a? U prej klopi. Naem, a e mirë, Naem? Mirë, ju falim derit. Si e si po kaloni? Në pytje. Repagojle. A ti nevoj për që repagojle ajo. Nevoj, mirë. Engji për kujdesë. Engji? Për zotin Engji, e jash zakonshme, bre pesho që shërjeti apel avdo në stop, kjo për një moj ka dhe me gatu. Zakojo. Hajde. Hajde po, a pja nol pak? Po. A e ke shumë maksimum, apo? A ke maksimum? Jo, që ti shtash në mes, temperaturë të mes, me? Po, në mes. Okej, tash pe përgojmë pak këtë orizin. Ke pun? Po. S'ka pun ma shumë sonë në telefon, po nejse. Kjo ka pun ma shumë kushit. Këtë pasion e profesion, Gjulio e ka kështu se si pushim, ha? Këtu vjen t'i pushon, këtu pushon t'i. Apim edhe letrat e guzhinës që shikojmë në recetat. Guzhinës, pse guzhinës, pse jo guzhinës? Guzhin, shkruat, guzhin, shqiptohet. Ku ke pak, që shqiptohet dhe një shkrujnë prej K në G? Ma shpjegu pak ta? Ta shkime ta shpjegu, e di që shkruat me K, edhe shqiptohet me G. Guzhin, kushin. Guzhin, guzhin. Guzhin. Edhe shkruat me K, kushin. Kushin. Nejse, se kjo është shumë e gjatë, duhet me studiu këta. Shpjegim me spjegim. Qëfar qaj kemi pisat? Ta spjegojmë. Qëfar qaj donë? Qatë duesh, nuk është përbërë. Hajt një kamomil. Hajt kamomil. Për pi një qaj se sot është pak si fëtot. Unë prej po drafkës? Për ty kisha diçka tjetër unë, kisha një mbëlsirë. Mbëlsirë? Po. Gjulio në pas ka cilë, në pas ka pregatit, kam cilë një mbëlsirë, por shumë të shpet që ahet për mëgjes. E di që kemi? Buk. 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 Që kjo është në mbëlsirë? Si mund të bësh një mbëlsirë me buk? Ha, si mund të bëjmë atë? Veç marim që ko kremin e lino lada edhe e lyem. Kur se kom ble? 60% pas ka lajthia shikues. Lino Lada, nga po drafka. Se e ki po kanë produkte ku shkru në bedin, kisha ajo fore, kitë është me pluhër, 16% pra kemi me të vërtet lejtia. Do ma hapë është të një për provoj. Ta është të shojmë për herë të parë, shikues, po e provoj Lino Lada, se kom ble asë një herë. Ta është të shojmë për shijen tem, apja vle ka me vle. Kejtë ka më barë prej reagimit, tash kur të aprovojnë. Hajde, Gjulio. Sa praktike, sa shpejt e hape? Shumë shpejt. I sport jeve, Gjulio. Vetë spinaq hante? Po, vetëm spinaq edhe karkaleca. Kalyre, haj. Hajtë, aprovojnë. Vesh tash me hangër, me mision, me shpejt edhe... Me shpejt. Mundesh edhe me shoqyru këtë, për mëgjes. Dhe tje di me qa shoqyruat më së miri. Kështu që... Me krumë shtim vita. Po e marrë me, në të rëtë prej se 5% indyrë. Për personat që zduan indyrë. Zduan indyrë fare, mund pëlqen me indyrë, nejse, unë e ka fatin që ha shumë edhe me pesh janë gjithmonë e njëta. Jam 2 plus ose minus 2 kg. Ata mbushën e ty, ati për qaj po për në tëjmë. Jo, unë qaj po pi edhe gotën e ke gati për qumshin, këshu që një mëngjes i shëndecën, i shpetë, me kalori, me vlera ushqyese, me kalcium dhe të shkon dita në barë. A ma bëmë veç edhe dark, bëmë se më nga shumë shikueset. Shikues, orë edhe dark shkon kjo shumë, jo veç më nxez. Se më gjelin fyt. Po du me thonë, jo pëse
Vita është partneri më i ri në emisionin Pasion e Profesion. Oh, e kënaqa, por... Gjë që ndodhin, edhe... Gjë që ndodhin, edhe... Gjë që ndodhin, por, jo veç e kemi partner që ta shikues, po du... Kështu publikisht me thonë edhe në sa mirë, që prodhimet tona vendore po rriten, edhe po zhvillohen, sepse Vita nisi me qumshtin, dhe sot e kemi qumshtin me kafe, kemi jogurt, kemi krem për kuzhinë, kemi lëshmërit e produkteve qumshtit. Pastaj... Edhe kërkesat janë rritur, kështu që rriten edhe... Po, adin që është ma e bukra, kjo kur kalon Vita, kalon kufiren dhe shqitet në tregun e huj. Kështu që gëzuar shikues me qumshtin Vita me 0% 5% në dyrë në bëftë mirën. Dhe shojmë të arsishme, se mirë është kjo, kur është këtu ëmbël, këtu s'keme... Këtu dire, realisht, në kura figurifin, veç e marë dhe... O, dhe mu më pëlqene, bëjnë do një herë. Vita duhet me bo dhe një që të kthejë direkt, jetë pak më... Se harova shikus, qa që e mirë ishte Lino Lada dhe Vita që po shkojnë atë shumë, s'kom të qare, Gjulio, pa e kërku bloku në partë marketingu, që duhet me e hangrë dhe me e pi. Shimi pas bloku të partë marketingu. Dhe shikues u rikthyem prej bloku të parë marketingut, reklamat me ushqim, edhe one tek këndi ushqimit, pra jemi tek marketi ETC. Tek marketi që kur të futeni, i gjeni gjitha, që që dhashtë dhe ma herët, s'ka nevoj ma ndihme shku në market tjetër, o, s'mujta me gjitha ato, sepse ETC-a të plëcon kitë kushtet të gjitha recetave. Kështu që është markete i cili i furnizohen të gjithë kandidatet me produktet ushqimore të cilat ju nevojitën atyre për me pregatit recetën. Ndërsa, pas ETC-s, pa tjetër që s'muj me bo edhe pa ekstra frutin, tregu me pëmët dhe perimet më të fresta në vendin tonë, aty që e gjeni, që e gjeni edhe ananasin, të mëson i gjeni gjitha edhe ato që nuk i kemi stinore dhe nuk mund t'i gjeni vendin tonë, por ma e mira është, ma e mira, prejt mira dhe krejtje vetë fresta që edhe këpurdat edhe krejt, sa që edhe Mihria sëtë ka përdor këpurda në rizotën e sajtë, qojmë se me flanzen ku kanë arritur me recetën. Ku kemi arritur, kemi afer. Ju gati. Prit, prit. Fonza, hajde. Prit, prit. 3, 2, 1. Tararara. E ti që të faj aroma, ku. O, zët. O, lumna, o, zët. A ti da, tja... Ja, vish pak, se kemi dhe një bifasi për ma vune, dhe se kemi pa kërkoj. Na jam bëllësina? Jo, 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 është pjes. Jo, kemi vendos një recet shumë qishme. Po, qishme, po, nuk petregojnë. Nuk petregojnë. Së zbulonin. Mi kemi të regoj pak ma herët se e përgadit këtë loj recete shumë shper, se i pëlqen djallit, po, platorit, një sas shumë interesant, që që e shionin në fund. Po, se andaj po rrim na dy janë, kështë një të pëshyra ne. Që po të shumë shikus. Shikusve kam ju të regu... Kene fitu sonë, të që shpesha, po? Recetën e sosit kam ju të regu. Edhe trikat, pëshetësit... Edhe shumë shpet kam e qitë në shqitje, manej. Me siguri që kanë memoare edhe kështu në formën e shkru me Kate për bërësit që a i kemi përdojnë. Besaj. Mund të shmeshku me i dimuna imit që the pak ma i rëta mje plije? Jo, nuk po du se është kam përqen që të shumë mje, po mduke se dhe atë jo këna që mës ja prish i trike. Apo të dhruo të ndej! Alo! Shmarë për ma mirë se tani mësot keq. Jo, s'po vijë, s'po jeti. E letë mësot që shpo, tani të shpia ma bëm bukën. A kena i komend na im? Komentët shkelqyshme, absolutisht, saj përket... Naja, fol që ka folje, di shka ma herët që mduke që për shqit të niva. Iki. Nëse po mendojnë që nuk jam të të një, unë e ki gabin. Jam koncentrua për shë. Cile është, që a tha? Zdi, spik, që ka thash ma herët. Që a thash? Po spikujtu, di shka. Po që ka thash ma herët. A di shka the? Di shka me telebingo? Aha!
pe përzije dhe po më kujtohet përzije, përzije, po më kam e pe i telebingos. Vesh tash Engji po më thetë përzije. Se të shpjas pe përzin që shto pra. Vesh me Engji në atë, ani, ani, hajtë, hajtë, hajtë. Ha, erdë ljabë. Hajde ljabë. O për zotin, Engji e jash zakonshme edhe... Ona. Po ljabë. Na jem pret në ziri për rymës, shtash, tlak, oke, s'ki rym, pa uzi. On për të regoj për herën e parë, për shkak që me merien, vakt me mikin jena një kod gjatë, shumë gjatë, për të pak njerës janë që kjo më ka agë mu. Se qaq shumë raportet dhe qaq familjaresht i nakon të lidhën, që 17 vjetë po. Nakon, ekstremi nakon të lidhën familjaresht. Një koku s'kini qenë të martu? Maru, mire pash! Jo, si nakon të maru! Maru, kemi shku shpesh edhe në pushime, se kemi shëshine për bashkë, edhe kemi shku... Sa interesant. Në lëqenë shumë shpesh, e? Në lëqenë kemi qenë bashkë, në stru kemi qenë bashkë, në orë kemi qenë bashkë, dhe me tonë të tovë, a vëdinë se nga ka lidhë shëshnia dhe me... E pres një fotografi për i dyve, që isëm në emision, këtu super flos. E kam një shumë tri. O, ge kam një, si gjyna. Unë e shumë interesant është se edhe me buqen, edhe me motat komplet, edhe kejt komplet familja më tirin agë. Po lekrit, po dhe shëshni jam tirin agë. Agën, më agën, më agën. Ajo shëshnia, saj... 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 Tani, a i ke interesant. E tregova... Shëshnia, grizoto, këta të po dojnë me fitu këta. Ta po dojnë me fitu. Kush me fitu, kush me fitu? Hajde, arsi! Vesh porina ne, vesh te flonë zë e kare. Nove strategjina, erba me kaldu i diska që... Qyre, qyre, ti kur gjës jetu po, alo. Alo, kur gjës jetu po ati. Kadal, kejtë kada kada kam. Ja, bitë regona sekretin e risotës. E si nësa kryesoru në erba, atje me kaldu i diska dhe atë pjota atë me mudjek. Mudjek. Gjabi, me fasove, me spanaqa, a me brokere, me qa kipë me spanaqa? Kërësisht, muj me thonë, shka që... Mos të aprishi, wow! Dhe gjam, esenca kërësore është që muj me thonë reqeta 100% është në kisë. 100%? Po. Gjabi, sot ta du me supportu, a di qka tash, unë e për e të por njët vetë pa bëjtë. Në kje tash, sot paramendo. A di që i obligum, paramendo, kur qëkon shpe, zonës mi a pregadit. Njëjtën. E di, sa të lëshem ki qitë ti. Ama ngom, ama pres, kur të e bënë edhe ki me qitë në story dhe ki ma bëdhe mu tek edhe zonës. Po, bile, bile, po të pëtoj me ardhë me hongën nëse donë. A, halo dhe mami, ko, edhe Gjurjo pe marim. U kry, u kry, qashtu ja bojmë. Ona, Gjabi në pjesë. Kur më pëtojnë, më tha në kia, vlemë për të punën e emisionit e vërta, dhe më thash, thash në kjetë, në dëgjam, thash, saj për këtë risotës, thash edhe mu po më vjenë minë, thash se jam adhuru si flakti spanaqit. Ama risotën, me lonë, ka do që të shkojmë diko, zgjidhja ideale është edhe për të qëndrejsa. Kështu që në kisë, thash, bënë ti, nëse helmën në zonën të shpija, unë e helmën më sa në qëndrejsa. Vazhdoj me helmime. Vazhdoj me helmime. Që të po më vjenë në sy dy produkte. Një është Vegeta, po drafkës që nuk mungon asë në tryezën time, kur? Esenca kryesore, qëre, une nuk e di a e ki provu në njërë edhe për tëm provajet e shpija. Bukë, margarin edhe vegeta, si këtë në arasa? Po, jo, buken me margarin e me veget po. Po buken e lynë buken, e lynë me margarin ose me vaj të linit, që është shumë i shtarqëm, edhe ja qëtë vegetën edhe i marë i futën furë. Si brusketa? Brusketa me vegeta, ma faride. Ama bohen ekstrem bohen. Brusketa me vegeta. Dhe vegeta, që farime, brusketa me vegeta. Edhe për është shmandin nga vita. Sepse ka shikus që nuk e din që qumështi vita ka edhe shmandin. E keni kremin e kuzhinës, për është që keni me përdor këtu të këpurdat? Po. Tja vendosim? Jo, të këpurdat e keme në fund. Okej. Ato është veç pak nëse dënë. Dikush, ka dikush që mundet me shmandin, që mështaraj edhe të regojmë, asë veç që jemi edhe të shmandin. Postat, kësi do mësë, dhe mëzoni preferajnë shpe. Me mishtat, edhe në fakt, në fund të jaqes komplet të shmandin. Këtë s'po dhe në mund tova! I për të zi, hajde pësho, hajde. Hajde shkojmë të të naimi. Të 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 këtë, tavolina numër 5. Dhe në numërin 5 keni fituar një busqeshje. Një busqeshje. Një busqeshje. Jo të mundimshme, me shumë... Dhe ja pra kemi pyperin nga... Po drafka. Po drafka, të ljute. Qa është kjo pytje, Mjana? A nisha po du mu nalë, për busqeshja. Ashtë antioksidanti mirë, po. Po du mu nalë të busqeshja. Dhe me thonë, kur gjo,
shkon e blendi, shkon dyqan, kthesh e gjun. Kur e bëndi, kon e busqish, e kur të shë, e knoj, që t'jep energji pozitive, unë mendoj që ajo është asiti më i madhi njëriut. Adin që koha njërë që të shumë, o, zot, sa reflekton t'i pozitivitet, e ty s'ka po kur, s'ka po kur, edhe me ta shkru. Ashtë... Një fjalit të til, të bërë muni shumë. O, është absolutisht, është jashtë zakonsh, po, kemi nevoj shumë për buzëqishje, për dashamirësi, për rezatim pozitiv, për respekt të njëri tjetërit, me ja respektu punën, me ja respektu profesionin, me respektu mundimin e njerëzve, sepse bëjmë sfida çdo ditë, edhe buzëqishje pa fond, se dhe jetohet pa fond nëse buzëqishje pa fond. Që që ki punë me si të rizotë, ose përsho që e ki bo po më duket për qefën e Gjulios? E shpresoj, me Gjulion po munohë na unë e kështu një regullu. Mirë po duket, nësë stërë të refon që kjo. Edhe me ndihme në... Ha, Engj, a u kryo? Po, na po shkoj, që nëse na tire... Shto uj, shto mjëllë, shto uj, shto mjëllë edhe. Nëse na tire, do t'a qujmë pilaf. A ta provojmë, hajde. Kështu që du të alem kremoze të quhet risotto. Ju pëlqen? Më pëlqen? Si e bërë këtë? Ju po thoni? Ju po thoni, që? Kemi oriz. Hajde. Risotto. Sa kemi qep këtu? Karota. Qepa me gram. Me gram e në gjitha gram. Një qepu, nuk e di, vëlla se këtë mërë. Nështa 150 gram. Kam njërë që për shof vetëm duke e përzirë, e pandaluar asë një minut. Vaj, butër, kemi hedhë veget, nga po Dravka. Wow, saj ma gjithme. Edhe piper të zi, këto dyja jonë antioksidant mirë, ushqimi është i shëndetshëm. Mendoj që bota po shkon në drejtim të ushqimeve të shëndetshme. Na shqiptarët akoma jemi ka ushqime e shishme. Po, ma kemi fillu. Po, sigurisht, me kuzhinjerët... Së pëdina e krytëm. A u krya? Krytëm. Shiku e su kry emisione. Kemi të në tjetër. A u kry emisione. Qërë jo tha këta e kam fitu venin e poshë, s'ko që ka këto. Engjir, shiku së përshojmë për këtë fansa që dojnë shumë, ha? Që të të mëtë në Instagram kërë përshkën e misione, të të bo video prej fotove, prej të bomë, që s'po bojnë ata? Hajde, kënoj diska. Kënoj diska. Besoj që gjatë që sajove vetë se ka dojnë kënga e mëri, kështu që... Shkoj me kënga në re refrenin, hajde. Peknoj strofën. Strofën, hajde. E kam provu, s'po moj me taru, krejt po du me lu, po du me të taku. Ani se më takon. Me ti thonë, dy fjallë me ti thonë, zemra shumë po qanë, e ke lanë pse e ke lanë. Vina, vina, si shbrejnjë kësi konge. Po tasho, jo, ndut ka pak. Ka pak? Kur jemi të inëgjë, është jeshtë zakonshme. Para një piramidit të madhe, të fuqishme që ka ndërtu shurit e Beluli, goxha vështirë shkëlqenë, pastaj pasarë, se të është e vështirë, se kriot hi e madhe, kjo ja ka rritë me shumë sukses, absolutisht 1000%. Parë konfliminte. Jo është në vërtet? Absolutisht. Me që se jeni gati, koha me dekoru pjatën, më përshoj kujet të tjera, që sukses, se, i një kje dhe sa minuta? Thash, maksimumi 10 minuta, besoj që e krymna. 10 minuta, Fluenza dhe sa minuta? Dhe sa minuta, Miki? 3 minuta. Vetëm 3 minuta. 3 minuta. Dhe shikues, mos haronit, na pëlqeni në faqen tonë në Facebook, pasion e profesion, të pëlqeni faqen, në shkruan një ka marë mali për ndo një personash, që s'ka qenë moti në ekran. Do të tentojmë të kemi këto. Kështu që, që me thonë tjetër, të duhet përshëndet edhe po Dravkën, që është mbështetë si kryesori emisionit, e kemi ETC-n, e kemi Vitën, kemi Salvetat Bora, kemi Vajnë Floela, Vajnë Floel, i cili ka vitaminën E dhe K. Vaj, me cilin kur pregaditi mushim, nuk i vjen era fare. Përshëndetje ma e madhe shikues është për juve që gjithë njeni me emisionin Pasion e Profesion, njeni me Klan Kosovën, me emisionet e ndryshme. Unë përdu me u largu, marrë me ca detaj për fundim të pjatës dhe po afron shumë shpejt momenti për me i provu risotto, tri risotto, vetëm njerën mbriva me i provu, qia shumë e mire, shumë e mirë. Qyshën tjera, atë kush dhe të fitoj sonte, i pari, i dyti, i tretit, të azmëllojmë pak më vonë.
dhe shikues pjatët i kemi në tavolinë, unë i provova edhe ma herët, se cila e këshien te për të mirë. Se cila ma e mirë se tjetra. Kemi ekspertin këto, këmë fond vendosën e zvendose, kandidatet i kemi atje, se cili për javdrot për pjatën e vetë, Miria me Flanzën kanë thonë që kanë me dalë të partë. Ma na i kena hapë kratë, bile. Ju të urru si dalën dyshe, thunë, që ka të dane, na ja. Neki, Ljabi. Ljabi ka me komentu. Nekia një nënvesh, ke morë fëpë e qitin pjatë. Êshtë hera parë që 80% i kom... I ka përzi. I kom përzi. Po më pëlqen. Ingi, zëtërina ime. Na sot e këna pas një bashkëpunim, bën t'i be që so vjetë punojnë a bashkë. A të lutëm. Nëse dikush kërkon sukses në ndonjë restoran, mund të naftoj si konsultant të jashtëm. E unë po juftoj tani që ta lirën një studion, sepse është momentin a me hangër këto. Mirë po shkojmë pe konsultojmë pro Adriatikun atje. Hajde. Cila ta mori syrin sonte? Hajde njerë me këto. Unë jam tek gurme, jam shumë, kështu që ajo më ka marë... Ajo ta ka marë, e marim atë këtë? Se ka më pak sasi. Hajde. Më pak sasi. Edhe thjesht pa kombinim. Kështu që syrin... Kështu servot në restorane, kemi pra një risotto. Po, një risotto që servot edhe... Atë fillojmë se une ngele, ako marë dhundë. Pas kemi dhe koper këtu parmigiano. Shonë është dhe lëngshme. E kemi al dente. Al dente, për dhe kremoze njëkosisht. Po. Ndërsa shikues, këto komente, sëpse... është pak fështirë me hangër para kamerës. Unë them që të shkojmë Gjulia me blokun e dytë dhe të fundit e marketingot. Dhe pas marketingu, do t'jemi këtu shikues me vendimin e Gjulje, se kur të delë sonti i pari, i dytje, i treti, do t'jemi me kandidatë, do t'japim fundet e misionit për sonte. Mosë ndroni kanalin, këtemi pas pakë. Oke, po presim. Presim në ham. Popullore, emra, zemre, zgorë fërëdore, ile dëvalja popullore, eeeh! Valjatë në gjithë! Hajta shumë mirë! Na zë këra rënsi kush ka pitu, me rënsi është më kloshë! Jënë në që pasi sërkade, herë me gjishta, herë me zemët, gjithë me gjithë me gjithë me zemët! A pojmë pompa ta. Dhe ja pra shikues, rikëthim me energji. Krejt e misioni, ke me energji. Qashtu ja njësit, qashtu po kryet. Halas për ditë kush është i pari, 2-3 të nejse me Gjulion e dim. Po se të në majdis për ljumër. Sot jemi krejt ljumë tonë. Me rëndësi ljumë të rijashtë. Me rëndësi kënë tripjota tepër të mira shikues. Se cila më ishishme se tjetra. Recetat kënë imi pas të pasion e profesion Facebook, Gjulion e kemi këtu. Gjulio, që që kemi punë sot me risotën, ke pas tre risotët të ndryshme. Po, tre risotët të ndryshme, me shjetë të ndryshme, se cila ka ato veqërit e veta, të tre ishin shumë mira, kështu që është pak e vështirë me bo diferencen, por që për se cilin e kam edhe nga një kritik, po edhe nga një... E nisim me cilin? Me lavdatën? A me kritikën, hajde me kritikën. Hajde, pjata këtu në mest ishte gogja e ngarkuar edhe me shije, shumë sasi, do më thënë, me ongër një persona. Një persona? Po. Për grupin tonë, për juve nuk ka, është të në marë, kështu që... Se me bo me ongër veç një, duhet një 3 orë me bo veç vrapë. E jo, është me treta të kalorit. Ishte interesantë se ishte tre shijet ndryshme, kër e provoje orizin. Edhe sosat i ka bo, Miria, që t'i përshatës. Sosat ishte me tre shijet ndryshme. Tri leqe. Tri leqe. Ka që kështë edhe kjo pjata. Normalisht nuk ishte tek pjese risotos, po ishte tek pjese pilafit, pasi është bo me mas ujtë, dëmë thënë dhe të orizit. Okej, vazhdojmë me tjetërën, cilën? Tek tjetëra... Kjo me spinaq. Kjo me spinaq, vetëm
pak më kremoze të ishte më mirë, sepse e keni njësë për risotto. Thjesht ka dal pilaf, a? Pak më kremoze të ishte. Na granisë. Na ishte shumë mirë. Me spinaqin. Apo dëgjoni ke? Ynë tek ato risotto që janë healthy me spinaqe, me brokoli. Me brokoli, me mushrooms, kërpulla. Vetë, do më pjesë e shmandit është edhe tepërt, por që sepse ti ke bërë një risotto që është healthy, me spinaq, me kërpulla, me vegetarianë, me brokoli, dhe në fund fare i shton dhe shmandin. Ato vesh për vendosëm... Në dikush me hongër, mund atë lirish mos me hongër, së është e përzi. Po, po. Absolut. Ato që vjen me fillim, kështu një copë bukës e mera lirë. Po, si bukës e fillim. Aj që zdo me hongër, s'ka... Po, po, është e vërtet. Aj që zdo me hongër, e qënësorë, por që... Pak për dekor. Leta e fshytojnë, rëndësi ka që ju ka dalë diqka. Po, po. Unë e thash me rëndësi me bodhës. Me rëndësi mirë po duke një ndë gjallë, jeni. Po, po, po. Pjata të tretë. Kjo ka rëndësi që jemi gjallës. Pjata të tretë. Pjata të tretë ishte... Ingi me Naimin. Po, prezentimi ishte shumë i bukur. Qa kisha vetëm pak fare kritikë, po është si pas dëshirës, punë e qepës duheshet gëtuar më shumë. Po, por që ajo është si pas dëshirës, ka persona që nuk e duan qepën në... Se, Gjulio? Si unë e për shambull. Shkak dhe ta aromës që... Oke, qepën se kipote nasë. Qepa duhet skuqur me temperaturët lartë dhe pastaj duke ja zvogluar temperaturën, në një që ti të shliroj aromat që ka, edhe të ngellet vetëm në më shia. Kështu që prezentim shia ishte shumë e mirë, më pëlqeu si pjatë, ka ishë kësha për këto dëmë sënë, edhe kremoze ishte. Jo, unë flasë shumë, po s'dua që të kalim ato minutat, se... Divala Shikus, unë jam knasht të hangër ma herët, edhe atje prej të nxerës të flonza, edhe Miria me lukë kom hangër, krejti kom provu sinqeresht, për mu tri atë jonë fituse, sepse në studio kemi njerës të cilët nuk jonë shefa kuzhinje, so di jemi knashtë një duar të rokitje, para se më atmosfera po shumë e mirë. Kushka me dali pari, diti, treti. A e njësë që me të parin a me të fundit? Po, ta njësi me të fundit, se po njësi me të parin. Po, dhe, po, dhe. Ajde, bum, bum. Gjulio, sonte ka vendos që vendin e tret e zë, bum, bum. Ja me flonëzën. Bum, bum. Kapitojnë anë anë, se të gjithë në apitut. Bum, bum. Keni një udhëtim falas dhe indurës. Në të qenë falas dhe rindurës, okej. Mirë, më rëndësi diçka. Mirë, më rëndësi diçka. Ka imderit. Që është qërë një studion? Me makata kaldadjo, po si në isë pak ma shpejt diqysh. Hajde. Rafuzova! Hajde. Rafuzova! Ka të një jetë e darë. Rëshku? Rafuzova! Bravo! Sa e dure të rëkasim largimin kështu. Largimi, largimi. Shikues, e kemi Nikin me Labin dhe e kemi Ingjin me Naimin. Bum, bum. Tën, tën. Bum, bum. Gjithë jam sërë topat. Sonte, në epizodën e 5, me risotën. Do të danë nga kjo studio, për të këthyër një herë tjetër. O, pra, e qëlluat. E qëlluat. Ka të duja? Vini të parët! Rime! Arte! Engji! Urime! Urime dhe një mështë! A ju fituat, a? Ka fituat! Neki Lobi! A po shkujmë na? A po dalim për rëzitër se qatën e këra gjithë atë! Me dorë të rëkipi ju për cilë! Urime! Alinderit! Shumë interesant! Gëse me pike një... Në marë parasysh që... Me kuzhin nuk miren e... Na e këna bërë të minu, në të thashtë të rëzhe. Absolutisht, absolutisht. Tu ju falendru Engjet, sigurisht. Engjet ka bërë punën matë madhe, po? Qenë profesoresha, sakt, asistenti i mirë. Okej. Qysh elshojnë fituesit me një këngë të harësh në studion? Absolutisht, të shi, Engjë e di që krejtë sytë i kanë karte për zotin, kështu të ajo, a dhe të... Hajde nusë reja jeme, ka me dorë si qikën teme.
erdhi fundi edhe epizodës së 5. I kemi edhe 6 të tjera. Me pikën tepër interesant. E kush ka me dalë krejt në fund saj sezoni, pari, dyti, e treti, ka hala ko, sepse kemi edhe 5 epizoda. Kaloni bukur me programet e Klan Kosovës, dire të diren tjetër, me pasion e profesion, ju përshëndes, mirë mbeqin një javë të bukur, pa nervozizëm, veç në busqeshje, me lodhje, qysh t'i kene. Më thora në pëlqy faqen tonë në Facebook, pasion e profesion, edhe në Instagram, mund t'na bëni follow, edhe t'ma shkruani. Krejt për fund, përshëndesim edhe po Drafkën, i cili është mbështetësi kryesor i emisionit Pasion e Profesion dhe ëndër atelier që si gjithë një kujdeset për duken time. Natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Podravka.